Andi, më mirë kontarja e jote apo kontarja e tanishme me Silvinho? E jo të andi. Unë për i marë të dyja bashkë. E duat si qëtë, kam për duat shumë. 8 vite, skuadra e në kontare, si kur të shkoj për sërinë Europian, do të ishte madhështore për arritjet e ekipit kontare. Por ka specifikat e sajtë. Thim drejten, unë jam pak e nostalgjik, më përqende më shumë kontare. Ti e gjithë e këtë pyës, e sa andi. Si me ndoni, po i nështirë si me ndoni. Që ti ve pikën fjallë, nëse po lërë të flasë. Po të jam pra kjo është ideja, pra, ti vendosi pikën. Dhe me ndoj që në ero 2016, skuadra kombëtare ishte një grupë shumë i fortë, dhe ylli më i madhi ishte grupi. Dhe gjo, përsa i përket krahasimit të dy kombëtareve, pa diskutim që kombëtarja që ka patur De Biasi, ka qenë një kombëtare që ka hapur rrugën, le themi, për kombëtaren, për yje tani që janë. Po jam dhe akord me Andin që atërre ka qenë grupi komplet, tashmë kemi element përsa i përket kësa kombëtare, nëse do arrisim që të kualifikojmë për në Europiani, bishë të shkrim dy herë në tre edicionet e fundit të Europianit, që është një gjë shumë e madhe, por De Biasi ka bërë historinë atëre, sepse ishte era parë që në shkollim. Po, De Biasi nga bëhet, kja ku më mërë dhe në? Shtranjera Azerbajxhan. Zanzan De Biasi. Dhe ishte kandidat për të marrë stolin e Polonisë. Tani kemi element akoma më të mirë. Silvinho e pati më të vështirë, se vinte pas eksperiencës Panucit edhe Rejës, pa diskutim që nuk e njitë edhe grupin, po tashmë duke që ka... Po që njëri është e Silvinho? Mbjentuar mirë, njëri mirë. Njëri mirë? Êshtë po të atakosh shumë, habitesh. Habitesh? A, vë dorën gjërë, vë? Krasime Panucit. E parë punës dhe duhet pojtëm një gjëjë që asë nga trajnerët e më parëshëm nuk e ka dhe që Silvinho e ka. Silvinho jeton në Shqipëri. Pra nuk... Kërë ka Spin? O Pelicheni? Jo, e ka Nastir, përsa dyrë. Ka Nastir, po. Se Pelicheni, po. Por, kjo është një diferencë shumë rëndësishme që me sa duket edhe po reflektohet në atë që prodhon Silvinho fundvarë, sepse pa diskutim që është edhe trajneri, se para Silvinho së nge pas e trajneri që i kryonin probleme, tipi Panucci që ishtë një skandali madhë, dhe më thonë që u konflikt me gjithë skuadrën, pra ndaj edhe rezultat, se lojtarët paka shumë këto ishin. Po, një trajner që dhe më nuk vjet në dispozicion të skuadrës, po është tenton që ta përdorë skuadrën për interesat personale, ne ishim viktime asaj kontratet të të mërshme me Panucin. Një dojë me njojë për Edirean, por pa diskutim që mendoj që Silvinho është kapërcimi cilësi si ne kemi bërë me trajnimu. Dhe ne kemi për të gjithë ju, ne kemi një mesaj nga Silvinho, e ndjekim. Jo, është saka, nuk kemi asë një mesaj nga Silvinho. Nuk kemë asë mesaj nga Silvinho. Të shëndrojë pak të këtifos. Po të pak të nga Zabaleta. Të shëndrojë pak të këtifos. Asë nga Zabaleta nuk kemi? Të shëndrojë pak të këtifos ligu.